Opozita e bashkuara zhvilloi të shtunën në orën 16:00 të pasdites proteste në Nënt, në vetëm 8 javë, ndërsa ky ishte i treti manifestim i madh pas atyre të 16 shkurtit dhe 16 marsit. Edhe këtë herë u bë i qartë apeli me kërkesën për largimin e kryeministit Edi Rama, thirrje të cilën opozita e artikulon që prej 16 shkurtit, si dhe krijimin e një qeverie tranzitore. Protesta e madhe opozitare nisi nga bulevardi Dëshmorët e Kombit, ku protestuesit çan kordonet policore, duke pushtuar për disa minuta shkallët e kryeministrisë. Mandej marshimi nisi në drejtim të kuvendit, ku protestuesit qëndruan për 3 orë me radhë dhe mbysyn disa herë në drejtim të godinës. Turma u shpërnda disa herë me gaz lëshues nga policia, ndërkohë që nuk munguan përplasjet, sulmet molotov, ndërsa u doq një makinë. Raportohet se 15 qytetarë, mes të cilëve gazetar, si dhe 5 efektivë policie, mbetën të lënduar pas përplasjeve dhe sulmeve me gaz lëshues. Ndërkaq mësohet se policia ndaloi 20 protestues duke shoqëruar për në komisariat. Në fjalën e mbajtur në përfundim të protestës, në mjediset e Selis Blu, kryet demokrati Lulzim Basha tha se pas kësaj proteste madhështore është firmosur fundi Edi Ramës. Vetëm pak minuta pasi opozita mbylli protestën e saj të nëndë një herësh, të tretën kombëtare, policia nisi shoqërimet. Njoftimet e deritanishme janë se policia ka shoqëruar 20 protestues. Gjatë protestës, policia ka bërë disa herë thirrje që protestuesit e maskuar të vetë përmashin dhe të ndalin aktet e dhunës, por kjo nuk ka mjaftuar. Në këtë protestë, ashtu si në shumë të tjera më parë, ka pasur pjesëmarrje të shumë qytetarëve nga Durrësi, si dhe rrethinat.